Pas takimit me 5 diplomatë e Evropës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u drejtua popullit serb. Ai tha se shteti që ai drejton ndodhet para dilemave të mëdha e presionit ndërkombëtar. Për këtë arsye, ai theksoi se Serbia duhet ta pranojë planin evropian për dialog me Kosovën, sepse nuk kanë zgjidhje tjetër. Por si u pan këto deklarime të Vučić në Kosovë? Analistët janë të ndarë në këtë çështje. Disa besojnë se Serbia po ndryshon dhe se kjo është një kthesë e saj. Që diplomacia amerikane dhe evropiane e ka rrit efektin vet që ta obligoj apo ta detyroj një adresim tillë i cili besoj ka qenë një skenim real i asaj çka e pret Serbinë, çka e ka prit Serbinë të kaluarën dhe si duhet të korrigjohen gabimet e kaluara që ato të mos përsëriten më. Ndryshe është analisti Fatmir Shaholli. Është hera e parë që presidentin e Serbisë e shohim në një situatë të themi disavantazhe në koncept të asaj çka ka deklaruar më herët. Në kuptim pozitiv që kinëse është i të themi kështu këgja interesuar që për këtë qështin e dokumentin Franco-Gjerman të bisedoj, por ajo që mbetet për të por dhe ashtë për të besuar Vučićit mbetet për shkak të historiku të ti të më hershëm që shumë her ka ditë që edhe të nabefasoj me qështje që sot thot e pranojmë e të nesër më ndelme një qështje tjetër. Të ndarë pak a shumë për këtë qështje, janë edhe qytetarët në Prishtinë. Unë mendoj se ky fjalim i tij është krejt kamuflazh. Rrinë qitë hi syve edhe perëndimit, edhe popullit vet, edhe neve. Serbia dhe Vučići një presion madh ndërkombëtar dhe besoj se ka bë ndryshime dhe është ka shkon ka pranimi i planit. Do edhe ka pranuar, po se ka bë publike. Është me interes të madh Serbia që ka njoftuar opinionin e vet. E ka njoftuar popullin e vet që unë duam të pranoj këtë plan dhe çka më bëmë të. Më shumë si mashtrues. Më shumë është një mashtrues se sa shoh që ka diçka realitet.